Lagja e shfonderia në fshatin Vërdov mbart problematika të shumta. Ndonse në këtë lagje banesat janë të shumta, banorët shprehin se aty shteti nuk ka vendosur dorë asnjëherë. Në këtë lagje problemi kryesor janë ujërat e zeza, të cilat ndodhen në sipërfaqe dhe kalojnë mes shtëpive. Banorët thonë se gjatësinë së verës aroma e keqe e bën të pamundur kalimin në rrugë apo hapjen e dritareve për ajrosje. Problem tjetër gjatë rrugës që të çon tek oficina është edhe ndriçimi. Banorët shprehin se paguajnë të gjitha taksat e vendosura nga bashkia, por nuk kanë asnjë shtyllë për ndriçim, duke e bërë të vështirë situatën gjatë natës. Në këto lagje nuk ka as rrugë të shtruara dhe gjatë ditëve me shi banorët e kanë të pamundur të dalin pasi barta është e rrëshqitshme. Sipas banorëve, të gjitha shtëpitë që ndodhen aty kanë vetëm një kosh me turinash dhe ai mbushet brenda ditës. Ka problem. Pislek, tash në behar kur ndhet koha nuk shkoret këtu. Porta dritarja ja ku janë këtu. E për këte kemi bërë këtë njoftim. Prej sa kohë është janë në këtë situatë? 30 vjetë. Që kur jash bërë shpia. Edhe ta që i për ujrat e zeza, ato taksa ti paguajmë. Ashtu nuk kujtojnë hiqë. As ndryqim, as djelbërim hiqë. Ato taksa ti marim për ato. As një ndryqim që këtu, thujen kokën këtu palet të vrasi njëri këtu, ajta gjeshti ku shevravi. Ndryqim. Ne paguajmë djelbërimin tora. Se mos ta marim ndryqimin, të vonë një shtyllë, të dalë si njëri natën. U thuje koko në atën. Por lidur me kanalizimet? Dhe ato të bohen, se nuk e kemi bërë. Nuk jam bërë. Unë jam me dializën, nuk e duroj fare. Për Sipër, dherit jam gjitha. Ujrat e zeza në shkojnë para portave. Ka zanë për plirat, është vetëm një, shkëladja këtu e shumë e madhe. Ato një ka zanë për dy orë mbushet. Gjitha plirat për dhe, ja gjitha në ka kanat i merrera i cili qenë të. Çfarë ju shqetëson më tepër nga kanalizimet? Roma, era i keqe. Fëmijët këtu ka fëmijë shumë të vegjël. Banorët kërkojnë që vendorët të hedhin sy drejt kësaj lagje, e cila është e lënë në harrezë dhe nuk ofron as kushtet minimale të jetesës.